Presidenti francez Emmanuel Macron dhe shefja e Komisionit të BE-s Ursula von der Leyen i kërkuan presidentit kinez Xi Jinping të punojë për një tregti më të ekuilibruar me Europën në bisedimet mes tyre në Paris të hënën në fillim të vizitës dyditore të presidentit Xi në Francë. Presidenti Macron gjithashtu i bëri trysni udhëheqësit kinez që të përdorte ndikimin e tij në Rusi për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë. Presidenti kinez tha se Franca dhe Kina duhet të punojnë së bashku të parandalojnë një luftë të re të ftohtë midis bloqeve globale për çështje të ndryshme përfshirë tregtinë. BE sot ka tregun më të hapur në botë, por ne duam të jemi në gjendje ta mbrojmë atë, u tha presidenti Macron gazetarve, duke folur së bashku me homologun kinez, pasi të dy u takuan disa herë gjatë ditës. Ne mund të ecim përpara vetëm përmes dialogut dhe punës së përbashkët, tha ai. Pasi mori pjesë në takimin tre palësh me dy udhëheqësit në Pallatin Presidencial francez Elysée, presidentja e Komisionit Evropian von der Leyen ishte më drejt për drejt. Bashkimi Evropian nuk mund të pranojë që prodhimet e shumta kineze përtej nevojave të tregut të mbizotërojnë tregun e tij, tha ajo. Europa nuk do të hezitojë të ndërmarrë vendime të ashpra nëse është e nevojshme të mbrojë tregun e saj, deklaroi von der Leyen, duke përmendur hetime që po zhvillon BE-ja dhe sanksionet që mund të pasojnë. Gjatë bisedimeve të tyre të mbajtura me dyer të mbyllura, presidenti kinez Xi Jinping ra dakord që mos pajtimet lidhur me tregtinë dhe ekonominë duhet të tejkalohen përmes dialogut, njoftoi media shqetërore kineze. Ndërkohë, Kina pritet të njoftojë se do të blejë rreth 50 avion Airbus gjatë vizitës së presidentit Xi Jinping në Paris.